Morina, dhe për timin sukses Shamarin Qëra I pikë dhe para. Pas 2 minuta, 20 sekunda loj. Lejsoni shumë I vëmendshëm. Kombinon me Kops. Daniels, me golitje. Zeqiri, provon për 3. Shalom. Morina, do të provoj një alley-oop me Eric Kops. Pasimi prapa. I gabuar shënë tash me daljen e shpejt kva me bonë që shënë në pikë dhe para në fanilën e Pejës. Topi vjedhë tash më nga Will Daniels, shkon vetë për ta përfunduar aksionin. Zeqiri e provon fatën e ti në pallore, arin të realizoj. Morina do të rive topi në loj, McLeod, afrot e koshi faulohet. Morina. Provon të te përtoj, një shënim bukur të Kops, një për një me Davis, Eric Kops. Provon McLeod për 3, Isak. Von, Dukure, ndalet për 2, Shannon në sekundat e fundit. Pasimi në brëndësi nga Davis, Thomas për 3, Shannon. Zeqiri në përshësi tashmë në mesin e dy lojtarëve nuk arrin të pasoj sakt. Dukure ka vjedhur dhe me ngulitje. Dukure, pasimi në brendësi krejtësisht I lirë, Justin Davis. Daniels, brojtja agresive nga Davis. Bukure gjenë Altin Murinën, për 3, Shëron. Ka një tjetër mala, kombinon me Jetmirin. I lirë tashmë Larry Thomas. Limon nga Davis, Thomas në balore, për 3, shënon për sëri. Zeqiri, pasimi mjafti mirë të Kops. Daniels, ka vërësia realizon. Thomas, provon për 3, Qallaku. Zeqiri nga ona, shënon dhe një tjetër. Davis. Provon për 3, Shannon D'Angjo Davis. Umi pik, Zeqiri për të kundër përgjigjë dhe gjenë dhe njërë tjetër. Lejson Zeqiri. McLeod, krejtë si është të lirë. McLeod, divizje shumë mirë me trope gjenë koridorin. Zeqiri, mbrojtë agresive nga Davis, e ka vjedhur topin, Qallaku tashma e mbyllë në lay-up. McLeod është blokuar nga Davis. Një tjetër aksion, Zeqiri për 3, Shannon! Zekici. Provon të depërtoj, Shannon! Samir Zekici. Davis, përme në brëndësi për Dukure, në mesin e tre lojtarëve. Ose në aksionin bashkimit, një tjetër mundësi. Umi pik, përme në brëndësi për Kops, far pasimi nga Ajzea! Davis, Ismaili, shkon në par 3, Shannon, pak sekonda për aksionin e bashkimit. McLeod, shkon semaforin, provon për 3, Jalen, McLeod. Thomas, krejtë se gjelir, Mala, provon 3, Shannon Musab, Mala, McLeod. Provon I vetëm, Jalen, McLeod. Gabuar pasimi, umi pik, topi vjetën nga Pejana, Thomas. Kops, në gjusim distancë, Shannon. Morina, në alley-oop për Kops. Me vendosmëri, e ndalë topin, Shannon. Nuk ka shënim për Pejana, dhe këtu në Sezaj Suroj. Kjo është humbja 6-5, sezonale bashkimi. Arrin një fitore të madhe. Me rezultatin 84-78.